Unë, unis, hyri, doli, kemi këtë këtu, këtë atje. Jo, çështja është ai thotë kemi dikë dhe ke radar. Radar është varen e drejtë nga Ministria e Brendshme. Është natyra e informacionit dhe përgjimeve e asaj që thonë ata. Pjesë shtafeve elektorale. Nuk ka asnjë dyshim, zot i dashur Blend. Blendja mund të di sa? Ktu ja e mbaroj. Nuk ka asnjë dyshim se këta nuk janë dy njerëz që çmendën dhe zënë gojë. Këta janë dy një nga bandat e mëdha të narkotrafiku në Shqipëri me mështetje politike. O, Blendi, amon... Edhe më të mëdha, dakord, me mështetje politike. Blendi, unë e fola, e thash, përgjësia, ministri këtu ka kohë që flitet, kjo nuk shpërthen sot, ka shumë kohë që flitet. Ja, vetëm te kjo, ta mbaj 5 minuta dhe përgjësia, po. Të lutëm vetëm këtu, të përgjësia, e para nuk është një bisedë rastishme dhe jam dakord, mund të jetë që dikush përmende edhe mua edhe tjetrin edhe tjetrin edhe këtë. Por problemi jemi para një rasti ku përgjësia është e dukshme edhe pa këto biseda. Ne kemi pas rasti kur është përdorur aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza për transport droge. Iku avioni, ai helikopteri ngeci atje në Divjak dhe u kap. Por aeroporti ndërkombëtar i vendit ishte nën kontrollin e tyre praktikisht, sepse ndryshe se bënin ata. Ja, këto janë fotot që kanë ardhur nga Babica të aksionit. 10 ton drogë janë kapur këto momente që ne po flasim në një vilë në Babicë. 10 ton. Kur është prodhuar? Kur diun për këtë? 2 minuta. Kur po flisim për kanabis. Kemi pas rastin e aeroportit të Gjatër, që është aeroporti ushtarak, i cili u përdor. Ai sa qeveria vendosi betone mbas akuzave. Vendosi mbasi u denoncua sepse nuk e pranonte faktin. Po. Kemi pas me 10 kemi pas gjithë Shqipërinë mjedh me masha. Në Babicë më duket ishte një avion që ka bërë. Ne kemi informacion përse nga njerëz që flasin me policë që ruajnë ato të drogë, të kanabis. Përgjësia e Tahirit direkt. Atëherë përgjësia e Tahirit, ai është ministri i rendit dhe kryeministri i Shqipërisë. Si mund mos kenë përgjësi? A ka implikim se përgjësi morale? Po implikim, po patjetër mëse, ora a kupton sa gjë rëndësishme është ajo që thot ai, mund të jetë ndonjë tradhtar, bastar, do ai mendon që gjithë sistemi i shtetit dhe i policisë dhe i ndershmësh bastar. Dha mendon që dikush ni mund të jetë ndonjë tip i infiltruar në polici i ndershëm, a kupton ti? Dhe si mundet? Se po bëjmë politikën e shtetit mbështetur me llafet e mund të ndodhen një bastard. A kupton ti?